Gjatë vitit 2020, këngëtarja e re dhe dëshmuar tani më sali e bajramin nga Ranjeli Kërqovës ka marrë pjesë në shumë festivale internacionale live ose drejt pësë drejtit të cilat janë bajtur online. Duke ma gati tërë Evropën me talentin dhe zërin e sajtë të vlerësuar gjithandej ku është paracitur. Talentja kërqovare ka marrë pjesë në shumë festivale në tërë kontinentin e vjetër. Salia ka marrë pjesë në këtë periud në këto festivale. Preparing Stars Festival Rumaniku është përbluer me qmimin e parë. World Vision 2020 Armenia rriti deri në gjysën finale. Sing at Home, Itali, është përbluer me qmimin e tretë në kategorin folk dhe me qmimin e dytë në kategorin pop. Online Singing and Dancing Contest, Bulgari, ku është përbluer me diplo. World Voices Music Fest Rumaniku është përbluer me qmimin e parë. Golden Voice, Malta, është përbluer me qmimin Grand Prix dhe është vlerësuar si këngtarja me më shumë pik nga 21 shtete pjesë marse. Digi from Art Summer, Poloniku, është përbluer me qmimin e parë. Rising Stars, Kosovë, është përbluer me dy qmime të para në kategorin folk dhe këng filmash, po ashtu ka marrë ftesë për në Lituani dhe për në Latvia. Sonata of the Stars, Lituani është përbluer me qmimin e parë, po ashtu ka marrë edhe një ftesë që vitin a ashëm të jetë për pjesë e këti festivali. Music Land, Macedonin Veriore, ku është përbluer me 2 qmime të dyta në kategorin pop dhe këng filmash. E veçanta e këti viti është pjesmarja e saj në natën finale të filmit të festivalit Music Land, ku është kënduar me orkestrë simfonike në informoj këngtarja Salie. Ajo për sukseset e saj është fajmderu profesorit të saj të këndimit Ardit Stafa për ushtrimet vokale dhe për punën e palodhur gjatë gjithkozë.